Aeni Ugati, Aeni Gati, Neemi Gati, ora e vërtetës po vjen për punë dhe dignitet. Të gjithë koçarët kanë 1000 arsye për të thënë jo, për të dhënë votën e tyre kundër, për të dhënë votën e tyre për shpëtim dhe për shpresë dhe jo për vazhdimin e kësaj menxyre që nuk diskriminon, po që ka kapur nga fyti të djathtët majtë. Ndaj, kandidatët tanë janë të angazhuar dhe kanë firmosur një kontratë me Partinë Demokratike, po në fakt kontrata është me ju. Për para se të vinë këtu tek ju, kanë firmosur kontratën e garancisë për integritetin e tyre, për luftën që do të bëjmë për të ulur taksat, për të ulur taksat e tarifat, për vullnetin e plot për qenë 24 orë në dispozicion qytetarve dhe banorve të bashkisë së Re të Korçës.